Të breaking do flasim për të tjera zhvillime. Në fakt do të rikthejmë në vëmendje sërish vizitën e pritshme të një grupi eurodeputetësh në Shqipëri në lidhje me procesin e integrimit. Do të jetë mes tyre edhe Fredi Beleri, i cili është dënuar nga gjykata shqiptare me vendim të formës së prerë me 2 vite burg për çitblerje të votave në bashkinë e Himarës. Do të ndalemi po ashtu edhe tek vendimi i një gjykate të Romës sa i përket grupit të parë të refugjatëve të cilët janë sjellë në kampin e Gjadrit. Do duhet të rikthehen në Itali sepse rezultojnë se janë nga 2 shtete të cilat konsiderohen vende në konflikt. Jo origjinë e sigurte, rrjedhimisht do duhet të kthehen më njëherë në shtetin fqinj. Kam kënaqësinë të kem në studio avokatin Ermal Hamata, i mirë se erdhët në Breaking. Mirë se u gjeta, faleminderit ftesë. Në lidhje të drejtë për drejta, do të kemi sekretarin e organizatës Omonia, avokat një herësh, Marin Suli. Zoti Suli, faleminderit që pranuat ftesën. E nderuar, të falenderoj për ftesën, mirë se ju gjej. Po ashtu do të kemi edhe avokatin Arber Hoxha. Avokat, përshëndetje, kënaqësi t'u kemi në këtë lidhje. Përshëndetje Dafina, si gjithmonë kënaqësi. Do të ndjekim shkurtimisht një material në lidhje me vizitën e pritshme të grupit të eurodeputetëve dhe kthehemi më pas në studio. Fredi Beleri rikthehet në Tiranë, ku është planifikuar të takohet edhe me kryeministrin Edi Rama. Si eurodeputet i delegacionit të Bashkimit Evropian për stabilizim asocimin, me 13 antarve të këti delegacioni janë 2 shqiptarë, Adnan Tibrani që vjen si përfaqësues i Suedis dhe Fredi Beleri i cili zëvendësoi Manolis Kefalojanis, pasi doli nga burgu në Shqipëri ku vuajti dënimin për korrupsion zgjedhor. Për Top News, Fredi Beleri konfirmoi se pjesë e agendës është edhe një takim me kryeministrin Edi Rama si pjesë e delegacionit të Bashkimit Evropian, i cili si pas ti është planifikuar të mbahet ditën e martë më 29 tetor në orën 9. Ndërko më 26 tetor, Rama ka planifikuar një takim me shqiptarët që jetojnë në New York. Nuk ka ende një konfirmim përfundimtar nga Kryeministria nëse pas kthimit nga turi me diasporën, Rama do t'jetë prezent në takimin me eurodeputetët. Agenda e delegacionit të Parlamentit Evropian në Tiranë nis me një takim me ambasadorin e BE Silvio Gonzato, i cili do të informoj eurodeputetët për progresin e deri tanishëm të Shqipërisë drejt Unionit Evropian. Vizita vjen pak ditë pasi u çelën negociatat për grup kapitujt e parë të Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Në takimin e mbajtur në Luksemburg, ministri i jashtëm grek Gera Petritis bëri të qartë se qëndrimi i Athinës zyrtare është që në kriteret që Shqipëria duhet të përmbush për të drejtat e pakicave duhet të përfshihet edhe minoriteti grek, veçanërisht të drejtat pronësore. Mirë, e kemi diskutuar për e afro 2 vitesh të gjithë pozitën ligjore të zotit Beleri, duke e përcjell hap pas hapi edhe në gjykat, tashmë do të na vi për të diskutuar për ecurinë e integrimit të Shqipërisë, me gjasa edhe për t'i kërkuar llogari Shqipërisë në lidhje me të drejtat e minoritetit. Do më lejosh ta përshkruaj vetëm me një batutë dhe unë nuk dua të shpreh më për këtë temë, është një komedi shqiptare që Jovan Bregu i thot gruas, nuk e doje, grua thot komshin thot, prite si dhëndër tani. Do ta pres Rama si dhëndër? Nuk e di. Mund të flasin të ftuar të tjerë për këtë, sepse nuk di çfarë them realisht, domethënë, duket ironi e fatit, duket qesharake, duket. Zoti Suli, e caktoi Greqia apo kështu i ra radha që Beleri të vi në delegacionin e parë pas çeljes së grup kapitujve të parë? Në fakt, unë me të nderuarin, të ftuarin tuaj nuk jam takuar kur dhe nuk e njo dhe këtë duhet të thosha që tamam dhe mua më kujtua jo. Palati 176 e batuta e Roland Rebiskës që se do je vanin magazinjer, na mere bëhe krush këta një. Jo, duket sigur e pas ke i pas me plan, po jo, nuk njifemi Marin, këtë drejt. Jo, nuk kur një të ashtë nuk ka lidhje. Po, e para njërë është fatkesi e gjitha jo që ndodhi dhe për shkakt se Zoti Beleri bëri burge, të gjitha gjërat që i kemi thënë, shkelja e kushtetutës, grisja e shtetit ligjor dhe gjithë të tjerat, mos prisni që Zoti Beleri të tregohet provincial dhe Balkanas si Zoti Rama, edhe Zoti Beleri dhe të gjithë në të tjerët, të paktën për ata që përfaqësoj unë dhe që jam këtu, nuk e barazojmë vëndin ton, timin të Zotit Beleri dhe të gjithë të tjerve, me Edi Rama. Shqipëria është vëndi shkëllqyër, është vëndi jonë si Shqipëria dhe Greqia, askush dhe askur dhe për asnjë arsye, edhe për shkak të një burgimi të padrejtë të një personi, edhe për shkak të shkeljes së këtyre nuk do të ndodhi kur të punojë njëri apo të thotë një laf kundër shtetit shqiptar dhe interesave të vendit të vet.
sigurisht që do të ketë një realizëm, do të ketë një kërkesë llogarie dhe do të ketë një transparencë në mungesën e shtetit ligjor, në drejtsinë rilindase socialiste, në pabarazinë të gjithë neve kundrejt ligjit dhe të gjitha paudhësitë dhe poshtërsitë dhe maskaralloqjet që bën çeta e rilindjes nga mëngjesi deri në darkë shtetit shqiptar dhe ne shqiptarëve që banojmë brenda saj. Avokat Hoxha, do ta presë kryeministri Rama Belerin dhe ky fundit të jetë në këto kushte që paraqiti zoti Suli, ti kërkoj llogari për shtetin ligjor, për të drejtat e qytetarëve të minoriteteve në Shqipëri, Ramës? Le të ndajmë dy momente, me qënëse e filluam me një batut, le të vazhdojmë me një batut, kur tha e mirë golja që e di që është, nëse t'ja bëjmë në të tjere që në këtë tim. Që do të thotë që nuk besoj që zoti Beleri ka ardhur për t'i kërkuar llogari shtetit shqiptar, zoti Beleri është një deputet i shtetit grek në parlamentin evropian. Dhe si tillë vinë në cilësinë e deputetit. Nuk besoj se do i ketë vend për hakmarje dhe mbi të gjitha nuk besoj se ka vend për hakmarje. Le ta shohim në aspektin pozitiv tani më, që Shqipëria ka lënë mbrapa dy vende të tjera fqinje, siç është Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Dhe ky është një lajm tepër pozitiv për Republikën e Shqipërisë. Hapja e negociatave për grup kapitullin e parë është një lajm jo vetëm pozitiv që s'ka të bëjë drejt për së drejti me qeverinë, por është një lajm pozitiv për gjithë shqiptarët. Dhe si tillë duhet pritur si lajm pozitiv. Besoj që kemi bërë hapa progresi, pra kemi bërë progres të dukshëm në tre shtyllat kryesore që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi, me luftën kundër korrupsionit dhe me parafrimin e legislacionit të Republikës së Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Sigurisht që grup kapitulli i parë është më shumë se sa çështje e drejtësisë, është më shumë se sa një stabilitet, le ta themi që do të provojë në politikën shqiptare, kështu që le të mos fokusohemi vetëm te zoti Beleri, se çfarë do bëjë zoti Beleri apo se çfarë do bëjë zoti Rama. Zoti Rama është në cilësinë e kryeministrit të Shqipërisë, zoti Beleri është një përfaqësues, pra është një deputet, një eurodeputet, dhe do vinë në cilësinë e eurodeputetit. Pra duhet të zhvishemi nga këto mentalitete, a do takohemi dhe jashtë. E qartë, po, a është zhveshur Greqia ndërkohë, a ka hequr dorë nga qëndrimet ndaj Shqipërisë? Duhet kujtoj që gjatë dy viteve që është shurtuar çështja e zotit Beleri, ose më pak se dy vite, vazhdimisht në kemi parë deklaratat të shtetit grek që do të pengojnë integrimin e Shqipërisë në kushtet të tila. Në qoftë se është filluar dhe është hapur negociatat dhe fillohet me grup kapitullin e parë, pa tjetër që duket qartazit që Greqia ka hequr dorë ose lezdemi është ripozicionuar një pozicion tjetër kundrejt Shqipërisë. Pastaj se si e ndikon, pra ajo që e vlem për debat, që për diskutim në sakë, është nëse Rama Meloni Marveshja a e ka ndihmuar Shqipërinë, apo është realisht ky progres, le të themi, i Shqipërisë në raport me vendet fqinje, që ne jemi një hap për para drejt bashkimit evropian. Kjo po që ja vlem për ta diskutuar me të ftuar. Po, do të jemi më pas edhe në diskutim për marrëveshjen, sepse ka një zhvillim, një gjykatë e Romës ka marrë një vendim, të paktën për emigrantët apo refugjatët e parë që kanë mbritur në kampin e Gjatrit do duhet të rikthehen në Itali sepse janë nga vende jo të sigurta origjine. Avokat Hamataj, Ju si mendoni se do të vijojë takimi me eurodeputetët dhe kryeministin Rama apo përfaqësues të tjerë të qeverisë shqiptare? Shiko, për të dalë nga pjesa e batutës tani sepse është pak ironi dhe nuk kemi çajve, nuk e shmangim dot, por që është hap pozitiv, është hap pozitiv. Praktikisht